Tani do të ftoj këtu një qift shumë simpatik që sot në fakt janë bërë treshe dhe unë uroj shumë që ky personi i tretë i eliminoj sadopak ato grindjet që ka qifti. E kam fjalën pikërisht për Kapon, Marietën që sot janë bashkuar me psikologun. Le t'i ndjekim. Këtë ke frikë time? Po këtë si Don Kishoti i Manchesterit, veç. Lalke, është i shkara i si puna tende, kështu më kanë thënë mua, ure. Po shqyrme që qenë ka i shkare, se kemi gjuhën të përbashkët, se dy të shkare një dere, njeri paguan, tjetri ta ve 10 me ndere. Hua! Jo, sa mire. E nje këta apo se njebe? O jo bre se njohën, se ky bë mësim orën e parë, ore. S'kam vajtur kur orën e parë unë në mësim. Visi e thotë, qez vete në mësim time, qez vete? Jo, zvete, po fasulkat me pastërma që donë zotrote 100 pikë të mëngjesit. Kush do t'i bejo, Marika? Pa mirë me ces flet suaj që do vete. Po sa erë kam menduar të ta themë, ti gjithmonë me ke thënë mua. Mbyllë. E o ja, kështu më ke thënë. E me mirë fajnë, të rjetën unë e ka fajnë, të rjetën. Jo. Profesor, mirë brema, mo. Me të mira, ore. Mira me tashi, po la mëson të. Profesor. Mirë brema, profesor. Djalosë, pas ke ardhur, djalosë, mirë mbrëma, po që mirë mbrëma, mordjall. Ti duhet thuash, mirë mëngjes, Që është këmë tja... E bre lalka, provimin ore, se kena aldi provimit tani. E me ja emrin Myrtezaj, ky është profesori shkurtë të tyryryryryrë, ky qenë ka qarë. Shumë mira, djalos. Do më thuash juve nga se vuani. Ja ne vuaj më këshu nga pasojat e Çernobilit. Interesante, djalos. Atere shumë mira, le të pregatitemi që të bëjmë një seancë bashkë. Mis gjirafa, ky që është ka që i gjatëve. E bre lalka, të lutem se kemi halë në provimit. Afro, djalos, afro, ullu në këmbë. Po që ka këto ullu në këmbë, kjo po ngriju me bythe tash, ja? Ullu se s'ta i... Po ullu bre se s'ta i provimin pastaj, ore. Është i shkar, po të them, nuk më bush fare, nuk ka pyka i. Ky sa pyke, do a një pyke ky që ta mbajmë për të rjetë, ka ishme të them. Ullu, djalos, ullu njerë të shikojmë. Tani, djalos, do të bëjmë një seansë shumë të thjeshtë, kështu që të lutem duhet të përqëndrohesh pak këtu, dakord? O si jo, po vuajt sa nga mos durimi dhe mos përqëndrimi, po hajt, po përqëndrimi. Gati, djalos? Përqëndrohu bre, Që është kybe, kemi parë drum me muzike, po të ne marrë lekat me zilë ka me lullë ka kybe. E bre lalke se kemi javë në provimit po Të lutem, djalos, përqëndrohu këtu tek ora. Se më në mua të e gjesh orën tjo, ik matje dit. O djalos, të lutem, pak më shumë bashkëpunim, të lutem. Po ik më nemi të shkare të lojtur, kjo ik nga oqimendeve. Qënke i shkare dhe i lojtur, ta një kuptova, djalos. Dukesh. Mirë, do më thuash si fillim. Kur ke shkare për herë të parë? Po ja shkame isha i vogël, unë isha ullu në oturaku. Edhe shkava me kokën në cepi sirtarit, shkava atja, atje shkava. Në cepi i sirtarit, shumë mirë, interesante kjo djaloshë. Po mirë, do më thuash, kur ke luajtur për herë të fundit? Po në lesh punusja, mo me Zara kemi lojtur qare. Po, interesante. Profesor, aty i la lesht kapo, ore. Po që do leshkat kur ke vetullat me ditja, e martohu me këta, Shikosi është si Dracula, shikoje. Mirë, dakord, e kuptova djalosh. Atere, unë mendoj që të bëj një egzaminim. Të ekzekutoshti, mo, djalos, tash egzaminim, do të studiojmë një, me kupton? I që mendja mua, me rend të pika aty, me rend të. Unë mendoj që të bëj një egzaminim me këta. Qa ku ti të gjerë thikët të më qara? Nuk është të thikë, është qekiq. Që kanë thua, jore, që është këtë qekiq. Tani me këtë qekiqin e vogël, unë do të godas njërë pak nga poshtë që të shikoj se sa ke shkarë. Po nga lartë është mirë ky, nuk është i shkarë ky lalke, po nga poshtë është në rregull ky. Mirë, okej, dakord.
E kuptova, djalosh, do marrësh këmbën e djathtë, do ta hedhësh mbi këmbën e majt. Kush është e djatha, be? Ja këtë këmbën këtej, djalosh. E si, kështua? Ashtu. E, mirë, e. Shumë mirë. Duhet të përqëndrohesh pak djalë, sepse dua të shikoj reflekset, dua të shikoj deri ku të ka vajtur shkarja. Dakord? Pam. Aja e shikon pas ka shkarë nga lartë. Do të provojme edhe njërë djalosh. Po bjema, ca më forte, ca më forte. Pikërisht atë do bëj djalosh, do të godas njërë pak më fort, me qëllim që të shikojmë refleksin e këmbës më shumë se sa refleksin e dorë. Se gati i djalosh? Po gati, he. Pam! Ka po! O, bo. Djalosh... Ajtë më këtu. Djalosh, unë doja të bëja një egzaminim, po me që po kuptoj unë ti djallë që në për ke pesa. Po që pesë më thua mua dhe 4 me mikë mi vini në shkollë, e? Jo, djalosh, nuk u morën veshë, po që bëri 28-a, që bëri 29-a, që bëri 4-a, që bëri 5-a, pavion mbete, djalosh. Ore, thotë për spitali numër 5 kjo, ore. Jam i shkarun, jam i lojtu, e se murë, mas më dilga tema mua se ta futa, e? Po, për qëfar te me bëhet fjallë, më mor djallë se s'po të marrë vesh. Po, për atë gjën që do më japësh mua, be, profesor. Tani e kuptova, dil djallë këtej, Qarë do t'i japësh ti, be, qarë do t'i japësh ti? Po e bre, provimin. Ja, do na japi vajza provimin, le ta marim edhe njërë situatën nga fillimi. A të ka studiuar vajza? Po, profesor, tërë ditën studioj unë, ore. Jo, ka 8 vjetë që më studion kjo mu, e? Vërtet, po kjo që nga gjë e mirë, djallë, sepse edhe ty kur të shtrojmë në spital, aty do vinë tërë studentët e psikologjisë të studiojnë, sepse ti djallosh je një eksemplar. Kujtë do eksemplar ti, unë jam i shkarë, unë matje, unë. Sa le ka do ti, sa le ka do, 500.000, 1 milion, sa do ma me më gojë? Nuk dua lekë, jo, nuk dua lekun, jo. Lalka të thash që nuk ka pyk kjo, ore. Po, aj se zbën kjo, sa do më ape më gojë, të vrava më tu. Pa e bre, mos e vritë se që... Më vristi, më bëni qëfar të doni, unë do shkoj në parajs, ju do shkoni në ferë, do shkoni. Pa e bre, se gjyna mos e vritë, ore. Unë do vete në ferë, po 2 javë pushime në parajs, se për të gjetur ty do t'i marrë, dëgjove, a? Lalka. Folë më sa leka do të... Nuk flas, nuk dua të flas, nuk i tregoj shokët. Lalka, bre, fale, Lalka. Po qeke këtë me qeke këtë shokë më thua, bre. Ti më ke mbetur roja dhe pastruse e shkollës. Merë më paratë, qarë. Jo, nuk dua, nuk i marë lekët, nuk dua lek. Sa leka do ti, be, sa leka do ti? Ti më sa do provimin, më abe më gëllon që... Jo, nuk i marë lekët, mos e diskuto, nuk dua. Ajo vajza po të ketë mësuar, nuk e ha njëri hakun, nuk dua lek. Ik me ta vras për i këtë bje në bubje për të bëjtë. Pa Lere, do mësoj vejtë! Po e me cesë nuk nga i theshin e fillim ti që do mësoj, për në lodhe. Po ndryshoj komplet situata djallë, në qofë se vajza do mësoj, atere situata ndryshon, unë jam dakord për ato lekët, sa të t'linë në zemër, 3.000 euro dua. Po shqyra doli një burë pe tamami se tërë pedagogët e tjere futbi poshtë derës, futbi në gjep, abe më dorë. Ska problem, vëri këtu tek dora, djalosh. Që e më si e pas ka dorën si goj pe krokodili. E po, besoj se u morën vesh ti djallë do vish bashkë me këtë vajzën, nesër në mëngjes, ju pres mu tek dera e Akademisë së Arteve. Miru pashim. Miru pashim, do e gjdo orë pas ke eduku se ik, e me dhe ti shqyre në lodhe. Qa Akademi Arte shtot kjo? E me qarë do ti tashi? Po unë jam një juridiku! Po e me zere se do iku,